Ministria për punët e jashtme Olta Gjaçka i ka bërë thirrje Bashkimit Evropian të ndërmarr hapa konkret drejt integrimit të Ballkanit Perëndimor, duke konsideruar rrezikun nga influenca ruse, sidomos tani në kohë lufte. Gjatë fjalimit në Këshillin e Sigurimit, Gjaçka kërkoi dritë jeshile drejt konferencës së parë ndërqeveritare, duke theksuar se Bashkimi Evropian duhet të përshpejtojë procesin për të stabilizuar rajonin. Prisja që lufta në Ukrainë do ta shtynte BE-n drejt hapave konkrete për integrimin e Ballkanit Perëndimor. Ballkani Perëndimor ndoshta rajoni i dytë më i rrezikuar nga makinacionet e Putinit. Kriza në Ukrainë e logjikshme që BE të përshpejtonte procesin për të stabilizuar rajonin. Sot shohim një BE që ende s'ka ndryshuar gjë në terra konkret. Ukraina burim shpërqendrimi dhe arsye për të shtyrë vendimarrjet për integrimin e Ballkanit Perëndimor, thot Gjaçka. Këta në fakt janë shumë gati për antarësim. Vi dhe pasurohu për vete dhe lër vendin zgrit nga varfëria dhe gjoja duan BE-n, kur janë të parët që nuk u intereson se duan të punojnë siç din këta pa hyrë gjem në këmbë. Teksa vazhdon agresioni në Ukrainë, Rusia i ka vënë syrin edhe Kosovës. Ministri i Jashtëm rus Sergei Lavrov bëri sot një deklaratë të fortë, kur tha se Kosova është një shtet i vetshpallur kriminal, sa i përket mbështetjes së Prishtinës për Kievin. Bëhet fjalë që Prishtina të jetë pothuaj një shtet i vetshpallur kriminal, që dëshiron vetëm të përdorë situatën për të arritur njohjen e pothuajse pavarësisë së saj, tha Lavrov. Duke folur për mediat serbe, Lavrov tha se Rusia e ka bërë të qartë qëndrimin e saj për papranueshmërinë e sjelljes së Prishtinës. Qëndrimi ju ndihet, ne kemi paralajmëruar papranueshmërinë e inkurajimit të sjelljes së Prishtinës dhe kemi avokuar që çështja të zgjidhet në vazhdon e rezolutës 1244, shtoi ai. Ai qëndroi sërish akuzave të Kremlinit se në Ukrainë janë rekrutuar mercenarë nga vende të ndryshme, mes tyre edhe nga Kosova. Për Serbin, Lavrov tha se i bashkon historia e përrjedhoi, janë vëllezër. Nuk ka takim kok më kok Putin Zelenski, kështu deklaron ministri i Jashtëm rus Sergei Lavrov. Ai përjashton çdo mundësi për një takim midis presidentit rus Vladimir Putin dhe atit të Ukrainas Volodymyr Zelenski. Sipas tij, një takim i tillë do të ishte jo produktiv, pasi duhet të ndodhë vetëm kur të dyja palët të jenë afër një marrëveshje për çështje kyçe. Mirpo nga Ukraina thon se mbi këto të fundit nuk do të ketë përparim. Nesër në Turqi do të mbahet raundi i ri i negociatave Ukrainë-Rusi. Ministri i Jashtëm rusi është përgjigjur edhe dyshimeve mbi marrëdhënien e Rusisë me Kinën, duke thënë se janë më të forta se kur. Sipas tij, teksa vendet perëndimore janë munduar ta izolojnë Rusinë me sanksione të forta. Kina ka qenë ajo që ka refuzuar ta dënojë pushtimin dhe ka mbajtur gjatë gjithë kësaj kohe shkëmbime ekonomike dhe tregtare me Rusinë. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski vazhdon të kritikojë vendet e perëndimit që sipas tij nuk po e ndihmojnë Ukrainën, edhe pse bëjnë propagandë ndryshe. Në një intervistë për The Economist, Zelenski kritikoi ashpër presidentin e Francës Emmanuel Macron, i cili nuk i ka ofruar mbështetje ushtarake. Sipas Zelenskit, kjo ka vetëm një arsye, frikën nga Rusia, sepse ata kanë frikë nga Rusia dhe kaq. Dhe ata që e thon të parët janë të parët që kanë frikë. Ai thotë se Boris Johnson, kryeministri i Britanisë së Madhe, e ka ndihmuar Ukrainën me armë dhe e veçon si më të miri në aspektin e kontributit, duke e cilë suar si shembul. Për të qeni sinqert, Johnson është një lider që po ndimon më shumë. Udhejësit e vëndeve reagojnë si pas mënyrës e si veprojnë zgjedhësit e tyre. Në këtë rast, Johnson është një shembul. Kryeministri Edi Rama ishte sot në Manzë të Durrësit, ku dorëzoi personalisht 230 apartamente të reja për banorët që humbën shtëpitë nga tërmeti. E gjitha ishte e mirë organizuar, me qytetarë që flisnin duke i thurur lavde, madje duke kritikuar ata që e sulmojnë, si për shembull për rritjen e çmimeve e tjera si këto. Rama u zotua se nuk ka gjë që e mposht, as tërmeti, as pandemia e tani as lufta. Nuk munguan ironitë thumbat për kundërshtarët, por edhe batutat me spec ndaj të vetëve, si për shembull kur i ofruan karamele dhe i refuzoi sepse tha se ishte veti ëmbël, por i drejtoi t'ia jepnin Ahmetajt se ky fundit ishte pak i hidhur. Konfirmimi në detyrë i kryetarit të gjykatës administrative të Gjirokastrës Ramiz Lala mbetet një nga njollat më të errta dhe kompromentuese të organeve të vettingut. Do të mjaftonte vetëm një vile ndërtuar pa leje dhe deklaruar 900.000 lekë që Ramiz Lala të shkarkoi nga detyra pa u ndalur tek mungesa e justifikimit të pasurisë me burime të ligjshme të ardhurash dhe vendimet skandaloze. Komisioneri publik Florian Ballhysa si dhe antarët e kolegjit të posaçëm të apelimit Natasha Mulaj dhe Rezarta Shuc kërkuan që Ramiz Lala të shkarkoi nga detyra, por Lala ashtu siç ka hyrë në drejtësi në mënyrë të dyshim dhe fal lidhjeve të errta, ashtu edhe arriti të kalonte dy shkallët e vettingut, ku besohet se ka pasur ndërhyrje të personazheve të lidhur me krimin e organizuar dhe mafien ndërkombëtare. Ramiz Lala nuk ka një karrierë të mirëfillt në drejtësi si gjyqtar. Ai u katapultua në drejtësi në vitin 2010 nga Bamir Topi dhe KLD-ja me ndërhyrje. Më parë Lala ka punuar pranë aeroportit të Kuksit. Meqense ky aeroport ishte fantazmi, bie që Lala të ketë punuar si roje, ndonse aktiviteti i tij para 2010-s mbetet i errët. Një nga klientët e gjyqtarit Ramiz Lala është edhe matrapazi dhe falsifikatori Lambro Zhupaj, një biznesmen i akuzuar për mashtrim me pasoja të rënda, për të cilin prokuroria e Sarandës ka kërkuar deklarimin fajtor dhe dënimin e tij me 5 vjet e 6 muaj burgim.
Banorët e bashkisë së Patosit paguajnë taksa e faturat larta ujë, ndërsa kryebashkiakja Raimonda Balili nuk i investon por nëpërmjet tenderve. I zhvat bashkë me bizneset klienteliste që din të firmosin e të japin pjesën. Një pazar i tillë është bërë në tenderin me objekt, blerje karburanti për bashkim Patosa, agjencinë e shërbimeve publike dhe ngrohje për institucionet arsimore. Ky tender i është dhënë firmës Olsi SHPK me vlerë 35.948.287 lekë reja pa TVSH, që realisht është filiali kompanisë Bolvo me pronar Behar Çukaj, biznesmen Xhambaz, që është futur masivisht në tender karburantesh si shpërblim për rishfete drejtoresh e ministrash, sponsorizime fushatash dhe blerje votash për PS në zonat Fier, Ball, Shpatos, Roskovec. Nëse ky rast do hetohet, do rezultoj se shtesa totale 2.67 milion lek mbi fondin limit. Ka qen pazar paraprak mes Balilit të bashkisë Patos dhe Çukaj të Bolvoil për të zhvatur më tepër siç kanë bërë dhe në tenderet e tjerë së bashku. Rikthehet frika nga pandemia. Ekspertët dyshojnë se në Shqipëri mund të ketë hyrë një tjetër variant i COVID-19, një nën variant i Omicron i quajtur BA2. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu tha se për shkak të këtij nën varianti ka një tendencë në rritje të rasteve të infektimeve, sepse ka një transmetueshmëri shumë të lartë. Duke thënë se situata po monitorohet, Manastirliu bëri me dije se po vlerësohen monstrat për identifikimin e variantit të ri Omicron BA2. Kemi vendosur me Komitetin Teknik të Ekspertëve që të kemi një rivlerësim mbi baza periodike të procesit të vaksinimit tek të rinjtë dhe në zona të caktuara, për të pasur edhe një plan të mirëfill derë më derë tashmë edhe me zona ku ka një qasje më sfiduese ndaj këtij procesi, për të rritur mbulesën vaksinale, theksoi Manastirliu. Lideri i lëvizjes qytetare Ura, Dritana Bazovic, pjesë e koalicionit për një fillim të ri, ka arritur fitore absolute në zgjedhjet lokale në Ulqin. Rezultatet paraprake tregojnë se ai ka siguruar 15 mandate në kuvendin rajonal prej 33 vendesh. A Bazovic dhe ndjekësit e tij festuan duke e thënë me të madhe dhe në gjuhën shqipe fitore. Nga ana tjetër, koalicioni i dy forcave politike shqiptare, Unioni Demokratik të Shqiptarëve dhe Lidhjes Demokratike, fitoi 5 mandate. Forca e Re Demokratike, e cila ka dalë vetme në këto zgjedhje 5 mandate. Koalicioni i Partisë Demokratike Socialiste të presidentit Milo Gjukanovic me Partin Boshnjake 5 mandate dhe Partia Spektrit Politik Malazez 2 mandate. Kompanive ndërkombëtare që u larguan nga tregjet ruse do t'u jepet çmimi paqes nga presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky. Kompanit që u larguan meritojnë respektin e ukrainasve dhe njerëzve në mbar botën. Në fund të fundit, indiferenca dhe heshtja janë bashkëfajsi, tha kreu i zyrës së presidentit. Është e pamundur të mbështeten krimet e luftës. Është e papranueshme të bësh tregtim me kriminalët e luftës dhe të fitosh para për vrasjen e civilëve, tha ai. Që nga pushtimi, shumë korporata ndërkombëtare kanë ndërprerë aktivitetin brenda Rusisë në një mori industrish duke përfshirë energjinë, transportin, financat dhe teknologjinë. Në një fjalim në parlamentin francez javën e kaluar, Zelenski u bëri thirrje disa gigantëve të biznesit në Francë që të largohen nga tregu rus dhe të pushojnë se qeni sponsorët e makinës së luftës ruse.